Për 30 vite, Serbia ka qenë izoluar, e sankcionuar, e bombarduar nga Perëndimi. Për 3 muaj, me gabimet që ka bo Albin Kurti në 3 vitet e fundit, Serbia ka mritë që ta nënshkru një marveshje strategjike me Bashkimin Evropian për litiumin, që është një marveshje geopolitike për Evropën dhe për Perëndimi, sa të akon prodhimit e baterive dhe qipave, me pranit e kancelarit Gjerman, një marveshje të dy strategjike me Francën, në vlerë miliarda, dhe një marveshje të tret me Shtetet e Bashkuara të Amerikës me në sektorin e energjetikës. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka njoftuar